Gëzim. Gëzim, më do që ta vecim, tash këtë të thonë si milim. Jena pi Kosova Infos, a muni minimu, muni minimu. Uh, qysh jeni të kalu? Mirë, alhamdulillah. Ngam. Pyetja jeme sodit është kjo. Çfarë, uh, pse gjakovart i dojnë gjirafat? Ha? Gjakovart. Nuk e di, pa. I ka Po, i je? Unë jam në Prishtinës. I Prishtinës, ku jeton? Prishtinë. Në Sodën Lagje. O, lagje. Ka xhamia Llapit. Jeton në Prishtinë për imen? Apo jeton dikun jashtë Kosovës? Jo, jashtë jo. Ku është pas na pa interesant? E, po dalin shët ka njerë. Del ka një Si të herë, shef. si tinza, Si tinza. je i martu ma për beqar. E më tunë gruja. A, i martu për e gruas, nuk u zërë me kalzo. Jo. Që kjamrin? Unë e kam në gëzim. Qysh? Gëzim. Gëzim, më do që ta vecim, tash këtë të thonë si milim. Gëzim. Orna. Ngam, unë e pëshë që gruja po të gjiron, apo? A të Po, gjiru gruja? Po. Ngam, e di pse të gjiron gruja? Ha. Më të qitë ke për para te në Facebook edhe më thonë që gjëvdita që kjo bërë jem. Ngam, pse gjakovart i dojnë gjirafat? Qa, di unë nuk... Menoj nuk e di mirë. ditë. Pse gjakovarit janë gjirafkat? Menoj mirë. Menoj mirë. E dim se, Jo. se trupin e mana bërtanin e shkën ja halulet e këjshijës.